As një përfaqësues nga dy kompanitë MediaMax dhe Total Media Center të akuzuar në rastin Total, pronar dhe drejtuesi të cilëve është gazetari Dragan Pavlovich Latas, nuk ishte i pranishëm në seancën kryesore që sot duhej të filloj në gjykatën penale. I akuzuar i kryesor Latas tha se ende nuk ka rritur që të caktoj një përfaqësues të kompanive. A i mëtej u shprese e cilëson brutal filimin e këti gjykimi, dhe se a i beson në gjyqësor, por jo edhe në gjykatën që po e udhëheq këtë lëndë. Mbrojtja Latasit po ashtu kërkon që bombat të mos vlenë si prova në këtë lëndë. Sot ndodhi ajo që unë nuk e kam pritur. Kemi fillim brutal të gjykimit, sepse si të zhduket, gjykatësja nuk ka përvoj me lënd të këtila penale. E kërkojmë atë që ka kërkuar Zoran Zaev dhe ju mundësua në rastin e ti në lëndën e njohur si mitmarje. Kërkojmë që për incizime të ankohemi dhe të vendos apeli. Ajo që ju mundësua Zoran Zaevit, neve sot na pa u mundësua. Kështu që unë pres gjykim brutal dhe nuk e di se si do të vazhdoj mëtej. Unë besoj në gjykat, por nuk e di nëse i besoj gjykatësës së kësaj lënde. Seanca ardhshme në të cilën pritet të filloj gjykimi kryesor për lëndën Total është saktuar për ditën e njëjtë. Prokurori i specialis Gavril Bubevski u shprese gjykata në mënyrë konsekuente, po i zbaton dispozitat e ligjit për procedurë penale, dhe se po tenton të krijoj kushte për fillimin e seancës kryesore. Mendoj se më 7 dhjetor do të filloj debati kryesor, mbrojtja referohet se disa prova janë mbledhur në mënyrë të paligjshme dhe kërkon seancë para seancës në të cilën do t'i paraqiste argumentet e saj. Mirë po, ju e dini qëndrimin e PSP-s lidhur me këtë, ndërkaq gjykata tha se ka vlerësuar se nuk ka nevojë për një seancë të këtill dhe se të gjithë vërejtjet do të kenë të drejtë t'i paraqesin në debatin kryesor. Gjykatësja Sofçe Gavrilova Efremova tha se për të akuzuarin Latas, për veprën që i ngarkohet parashihen së paku 4 vite burg. Lënda Total ka të bëj me fshehje tatimore nga ana e Latasit si pronar dhe drejtues i firmave për shërbime të marketingut dhe këshillime. Total Media Max dhe Total Media Center, duke dëmtuar buxhetin për 121.000 euro.